Kandidatja për deputete në qarkun e Vlorës nga Partia Demokratike Liliana Elmazi zhvilloi një takim me lidhjen e gruas demokratike këtu në qytetin tonë. Takimi u fokusuar në rolin dhe përfaqësimin e gruas në pushtetin lokal dhe atë qendror. Sipas zonjës Elmazi, gratë drejtojnë dhe menaxhojnë më mirë se çdo burr në çdo cep të Shqipërisë. Për që sot prezent në prezantimin e kandidatës për deputete, zonjës Liliana Elmazi, e cila vjen nga fusha akademike, për të integruar në fushën politike. Zonja Elmazi vjen me një CV të pasur përsa i përket fushës akademike. Ajo është një vajzë me të vërtet një grua, një zonjë studiuar dhe shumë e formuar në fushën e ekonomisë, madje dhe autore disa librave. Disa vite tjetër se sa i ka kaluar në Amerikë, ku ka marruar një specializim në fushën e ekonomisë, dhe sot ajo vjen me kurajë dhe me dinjitetin e një gruaje për të zënë vendin e merituar në politikë. Sa më shumë gratë të ketë në listat e tyre, unë jam e bindur që punët bëhen më mirë. Ne gratë punojmë më mirë se burrë. Por jam shumë e bindur që kur një grua është drejtuese, drejtohet shumë herë më mirë se sa një burrë. Pedagogja Liliana Elmazi tha se do të ishte shumë mirë për vendin të kishte sa më shumë gra në parlamentin e ri, duke i dhënë vlera të reja demokracisë shqiptare. Si pasaj, Partia Demokratike ofron një model të familjes shqiptare dhe një qeverisje me vizion dhe prosperitet. Në fakt, këtë besim na e shton më tepër dhe kryeministri Berisha, që ju e dini shumë mirë, është një bashkëshort shumë mirë, është një prit shumë mirë, është një gjysh shumë i mirë, ja ku janë besa dhe nipërit, është antiteza në fakt e liderit të majtë. Unë nuk duha të përmëllë shumë ato historit me gradë, me sënë të tia, se janë historit të dhimshme, nuk kam dërmëllë ti përmëllë, por stoj qdo grua që mos t'i api votën Parti Socialiste, jo vetëm gradë demokrate, po edhe gradë socialiste mos t'u api votën. Nuk është një list që përfajson dhe nderon edhe gradë. Normalisht, shumë histori të tila, por unë nuk dua t'i përmend tani në një takim. Të tjerë juve ne dëgjuar, po kaq histori sa dhe mua. Unë do të ftoja të votoni Partinë Demokratike dhe kryeministrin Berisha edhe për 4 vitet e ardhshme, për faktin që ne kemi bërë shumë, kryeministri Berisha ka bërë shumë për Shqipërinë, për qarkun e Vlorës, por edhe për Sarandën. Do të bëjmë shumë më tepër në 4 vitet e ardhshme. Dhe unë jam shumë e bindur që kryeministri Berisha do të vazhdoj të paktën edhe për 8 vjet të tjera ta drejtoj vendin, ka për të vite të bukura. Kjo është pa diskutueshme, sepse ka të gjithë dëshirën për të shërbyer popullit, Shqipërisë, ka vullnetin, ka atë punën e panodhur për Shqipërinë, ka mençurin, por ka dhe dashurinë për vendin e tij, gjë që nuk e ka lideri i së majtës. Zonja Liliana Elmazi ftoi të gjitha gratë e Sarandës dhe gjithë rajonit Sarandë-Elvin të votojnë Partinë Demokratike dhe vazhdimin e investimeve në çdo cep të Shqipërisë. Ky ishte një nga takimet më entuziaste të lidhjes demokratike të gruas në kuadër të fushatës zgjedhore për 23 qershorin. Takimi i mësipërm erdhi menjëherë pas mitingut madhështor që u zhvillua në qendër të Sarandës 2 ditë më parë me pjesëmarrjen e kryeministrit Sali Berisha. Fryma e këtyre takimeve sipas Partisë Demokratike këtu në Sarandë tregon ecurinë e sigurt drejt fitores në zgjedhjet parlamentare të 23 qershorit. Kemi përfaqësim tonë sa më të lartë në parlamentin shqiptar. Duke qenë të bashkuara, ndihmojmë njëra tjetrën për hallet problemet tona. Atëherë është në derë dhe kënaqësi që të kemi një përfaqësi të tillë se pozicioni që ka është një vend i sigurt dhe patjetër do na nderoj me praninë e saj në parlamentin shqiptar zonja Elmazi. Ju falenderoj dhe ju ftoj edhe një herë të gjithë bashkë 23 qershor të votojmë 24 të votojmë Partinë Demokratike. Faleminderit. Fakt që mendoja që në këtë fushatë elektorale do merrja rrugën edhe do të vija deri këtu tek juve duke parë morinë e fundve që më presin në Vlorë. Unë jam në kryetarja e Partisë Demokratike të Vlorës dhe natën e daljes së listave, në ato orë që të gjithë prisnin, në momentin që kryeministri Berisha shpall listat në mbledhjen e kryesisë, unë Maria Isufi u vura në një pozicion shumë të vështirë dhe thash me vete. Në Vlorë vjen, në qarkun e Vlorës vjen të kandidoj. Vajza e profesorit tim të nderuar Zotit Abedin Elmazi.